Altin Dosi, një prej emrave më të shumë përfolur të botës së krimit, i pandehur në procesin plumbiar dhe i cilësuar si vrasësi me pagesë i organizatës kriminale, të drejtuar nga vëllezërit Franz dhe Hajdar Çopja, u arratis këtë të martë nga ambientet e spitalit rajonal në Durrës. Ai ishte shoqëruar nga punonjësit e policisë së burgjeve për vizita mjekësore në repartin infektiv, në dhomën e posaçme ku trajtohen të paraburgosurit apo të dënuarit. Burimet thonë se në një moment ai ka kërkuar të shkojë në tualet dhe aty ka goditur një nga 3 punonjësit e policisë së burgjeve dhe është larguar. Mësohet se një nga policët ka qelluar në ajër, por Ndoci është larguar sikurse shihet edhe në këto pamje. Në parkimin e spitalit ato e priste një Audi i bardh A7 me targ AA 700 RS dhe sapo është ngjitur në të, mjeti ka lëvizur në drejtim të spitalës. Policia ka ngritur postbllogje në Durrës dhe Tiranë për të bërë të mundur arrestimin e tij, ndërsa ka dyshime se arratisja ka qenë e planifikuar më herët. Pas arratisjes, drejtori i përgjithshëm i burgjeve ka pezulluar nga detyra drejtorin e burgut të Durrësit, Indrit Serloj, nëndrejtorin, mjekun dhe 7 zyrtar të tjerë. Njeriu me origjinë nga Puka dhe banim në Tiranë është arrestuar nga SPAK në kryeqytet 6 vite më parë gjatë operacionit plumbiar dhe akuzohet për vrasje me pagesë. Ndaj tij rëndon akuza e vrasjes së Andi Zylyfi dhe plagosjes së Ardit Uruçit, ngjarje në të cilën e implikoi vrasësi me pagesë Nuredin Dumani, që aktualisht mban statusin e të penduarit të drejtësisë. Për të kryer këtë vrasje, ai ishte rekrutuar nga Talo Çela, dikur mik e më pas armik me Nuredin Dumanin. Pas përplasjes së 2 miqve, Dumani veproi për llogaritë e Erion Alibejt kundërshtar me Çopjas, ndërsa Talo Çela për llogaritë të Franz e Hajdar Çopjas. Nga hetimet e SPAK rezulton se Ndoci kishte vepruar si vrasës për llogaritë të organizatës Çopja. Ai konsiderohet person me rrezikshmëri të lartë shoqërore.